Termometri ka kaluar 40 grad në disa qytete të vendit, duke shtuar kështu komplikacione tek qytetarët. Problemet kardiake vijojnë të mbizotërojnë në të gjithë Shqipërinë pas urgjencave nga vapa. Çdo ditë në spitalin e Kukësit paraqiten rreth 15 pacientë që kanë shfaqur probleme me zemrën. Temperaturat e larta përgjithsisht ndikojnë në dy aspekte, do të thotë në çrregullimet e ritmit të zemrës edhe në uljet e tensionit. Pjesa më e madhe trajtohen në repartin e kardiologjisë, por në shërbimin e urgjencës. Edhe në urgjencë ka një fluks të shtuar, më të prekur nga temperaturat e larta mbeten moshat e treta dhe fëmijët. Po ashtu kemi rritje të rasteve të personave që janë të sëmurë kronik, të janë efektet e temperaturave të larta. Dhe një nga simptomat kryesore që shfaqet e këto është tjersitja theksuar, humbje e lëngjes në përmjet të vjellave, në përmjet diarreve. Kemi pasur mbi 50-60 vizita për rastet e smundjeve diarreike dhe gastrointestinale, që shoqërohen me humbje të volumit të lëngjeve të trupit. Po ashtu kemi pasur raste edhe nga djegjet nga dielli. Mjekët rekomandojnë të bëhet kujdes me ekspozimin e gjatë në diell, si dhe ushqyerjen e shëndetshme.